Përshëndetje të nderuar shikues. Pandemia COVID-19 e përhapur edhe në vendin ton, ka bërë që qeveria e Kosovës të marrë vendim që të mbyllen të gjitha institucionet arsimore në vend. Kjo, si mas parandaluese të përhapjes e këti virusi, për të filluar më pas me mësimin përmes platformave online. Njëjtë është vepruar edhe me shkollën e muzikës Qesk Zadeja në Ferizaj. Se si ka qenë e gjithë kjo kohë për këtë shkollë, do të bisedoj me drejtorin Bardhy Labazi, të cilin tani e kemi në linjë. Përshëndetje, drejtor. Përshëndetje, nderuar. A mund na thoni se si ka qenë kjo kohë me pandemi për shkollën tuaj, e cila po vazhdon akoma? Po, atëherë si çdihet dhe duke u bazuar në vendimet e qeverisë dhe me respektivisht vendimin e Ministrisë së Arsimit për të zhvilluar mësimin online, neve, qysh në ditët e para, kemi filluar të përgatitjet për të vazhduar më këtë mësim, ku si shdijet, fatmirësisht në këtë rast, shkolla jonë kryesisht e ka një staf në moshë dhe më në të re, dhe të gjithë kanë qenë paka shumë të njoftu me teknologji në re, dhe në këtë aspekt, ndoshta mund të them që më së pak ku kemi pas probleme në ambientimin me këto programet e reja cilët i kemi apliku mësimin në distancë dhe mund të them që jam shumë i kënaqur me atë çfarë kanë bërë mësimdhënësit dhe nxënësit në këtë periudhë. Megjithatë është një formë e re zhvillimit mësimit në vendin tonë. Ju janë paraqitur vështirësi? Absolutisht, në ditët e para ne kemi pas disa probleme të vogla kryesisht të natyrës teknike, por ato janë rregulluar shumë shpejt dhe mësimi ka vazhduar në mënyrë të kënaqshme dhe nxënësit, mos them që në komunikim me nxënës që e kanë mbajt në baza javore, ata kanë qenë shumë të kënaqshëm me mënyrën si po zhvillohet mësimi, sepse kjo ka qenë një gjë e re dhe ndonjëherë nga këto situatat e jashtëzakonshme dhe ne mësojmë edhe gjona të reja. Kështu që mësojet kësaj gjendje neve kemi mësu gjona të reja dhe po, ata e kanë qenë shumë të kënaqur në nxënës me këtë punë. A mendoni se ka arritur efektin e duhur ky lloj mësimi përmes kësaj platforme? Tash, për të qenë realist, ne siç e dim, shkolla e muzikës përpos që ka mësimin teorik ose ne kemi dhe mësimin praktik, si që janë instrumentet muzikore, ose dhe këndimi koral. Në instrumentet muzikore i ka pas vështirësit e veta, sepse komunikimi në mënyrë virtuale, jo gjithmonë e arrin efektin e vetë, sepse instrumenti në herë të edhe prezencë fizike të mësimdhënësit, sepse duhet të shpjegoj teknikat fizikisht, por me ato kushte që i kemi pas dhe që i kemi, po them që i kemi arrit të realizojmë në atë nivelin e knatëshëm të mësimit. Po, ana praktike mësimit, si është zhvilluar, duke ditur që në shkollën tuaj praktika bëhet me instrumente muzikore? Absolutisht. Po, si që dhjetë mësimi praktik në shkollën tonë është një kosisht dhe mësim individual. Dhe më thënë, mësimi zhvillohet një mësim dhënës me një nxënës. Dhe kjo në ka lehtësu pak punën, sepse në përmjet platformave, si që edhe ne po e bojmë sot, në përmjet kësaj platforme, është mundësuar, thash, jo në nivelin e knatëshëm, por i ka arrit ato efektet, sepse po e cekë edhe njerë. Mësimin e instrument donë ka specifikat veçanta, por pa mërë parasysh është arrit nivelli i knatëshëm i të mësimdhënjes dhe mësimdhënjes. Do të që s'ka paraqit problem pandemija për të zhvilluar anën praktike të mësimit në objektin shkollor? Jo, thashë, na i kemi stafin kryesisht të moshës së re dhe ata kanë qenë shumë të njoftuar me teknologjinë, siç dihet janë zhvilluar në përgjatë kësaj pandemie, janë zhvilluar shumë programe
edhe për mësimin online në instrumente muzikore, kështu që edhe ato ne kanë lehtësuar pak a shumë punë. Mirë, tashmë që jemi ofruar edhe fundit të vitit shkollor, kur edhe duhet bëhet vlerësimi nxënësve, si do zhvillohet ky proces? Po, atë me datën 24 prill nëpërmjet drejtorisë arsimore në Verizaj, Ministria e Arsimit ka përcjell një udhëzues për vlerësimin e nxënësve. Dhe mësimdhënësit janë duke punuar dhe kanë studiuar realisht atë udhëzuesin dhe po punojnë sipas direktivave që jep ai udhëzues. Tashmë jemi në procesin e vlerësimit të nxënësve dhe në përputhje me atë udhëzues të Ministrisë së Arsimit neve po e bëjmë vlerësimin e nxënësve. Po aktivitete tjera të lira si koncertet nxënësve të tjera janë paraqartë mban këtë fund vit shkollor apo është e pamundur edhe kjo? Po është të diskutu në ato mbledhje që i mbajmë ne në përmjet, dhe më thonë, online, jemi dhe në diskutim të mundësis për me e bo një koncert online, tashë, po jemi në fazat e para të analizimit të kësaj situatës, dhe më thonë, se ideja është që të nxjerrët sa më mirë dhe sa më bukur, po për, në këtë moment duke mu thëmë kërgjës, dhe më thonë, nuk po zotohëm që do të bëjmë, sepse jemi në fazën e parë të diskutimit, kemi kohë deri në edhe pak ditë, kështu që në momentin e vendosjes kësaj pune do t'ju informojmë sepse ai do të jetë një koncert. Domthonë do të jetë edhe eveniment artistik nikosisht. Mirë drejtor, urojmë që të kaloj sa më shpejt kjo gjendje, edhe të paktën viti tjetër shkollor të fillojë në objektet shkollore ashtu siç duhet në normalitet. Faleminderit shumë, unë po shfrytëzoj rastin edhe njëherë me ju falenderoj juve si media, cilët keni bërë një punë palos me këto ditë, duke na mbajtë të informuar dhe njëkohësisht ju uroj punë mbar gjithë mësimdhënësve të cilët kanë angazhuar këto ditë pandemie në mësimin online. Njëkohësisht dua të falenderoj edhe nxënësit për korrektesën e treguar gjatë kësaj periudhe. Faleminderit shumë. Faleminderit të ndërruar. Faleminderit shumë. Ishim në linjë me drejtorin e shkollës së muzikës Qesk Zadeja në Ferizaj Bardhy Labazi, me të cilin biseduam rreth gjendjes me të cilin po ballafaqohet kjo shkollë gjatë kohës me pandeminë COVID-19. Të nderuar shikues, ju vazhdoni ta luftoni këtë pandemi duke respektuar masat e vendosura nga organet përgjegjëse, sepse vetëm në këtë mënyrë mund ta mposhtim atë. Miropafshim.